hapjen të martën, pasi qyteti më i madh i Turqisë është zgjuar në një borë masive, e cila ka paralizuar trafikun dhe ka penguar shërbimet. Në qytetin me 16 milion banorë është parë pak qarkullim, ndërsa mbyllja e aeroportit të Stambollit ka ndikuar në fluturimet drejt lindjes së mesme Afrikës, Azisë dhe Europës. Aeroporti Stambollit ka vënuar rihapjen mëngjesin e sotëm pasi qyteti më i madh i Turqisë është zgjuar në një borë masive, e cila ka paralizuar trafikun dhe ka penguar shërbimet. Zyrtarët e aeroportit të Stambollit kanë njoftuar të martën se fluturimet nuk do të rinisin deri në orën 13. Zyra e guvernatorit u ka bërë thirrje banorëve që kanë braktisur makinat e tyre nëpër autostrada që të shkojnë dhe t'i marrin ato. Mbyllja e aeroportit të Stambollit ka ndikuar në fluturime drejt lindjes së mesme Afrikës, Azisë dhe Europës. Aeroporti i Stambollit u ka shërbyer më shumë se 37 milion pasagerëve vitin e kaluar, pavarësisht pengesave të shkaktuara nga pandemia e koronavirusit.